Përshëndetje miq. Mirë se vini në kanalin ton. Sot kemi përgatitur një video shumë interesante për të gjitha dhuruesit e serialeve dhe filmave turq. Pasi do t'ju prezantojmë 10 aktorë turk të famshëm që kanë origjinë shqiptare. Disa prej tyre do t'ju habisin. Qëndroni me ne deri në fund sepse kjo listë është plot surpriza. Sidomos numri 9 dhe 10 do t'ju habis. 1. Kur flasim për figurat më ikonike të televizionit turk, nuk mund të mungojë Engin Altan. I lindur në qytetin e Izmirit, Engini ka fituar zemrat e miliona shikuesve me rolin e tij të paharrueshëm si Ertugrul në serialin historik Ertugruli. Ai ka qenë një fenomen i vërtet dhe e bëri Enginin një nga aktorët më të dashur për publikun shqiptar. Gjithashtu e kemi parë edhe në serialin Fundi, një dramë me shumë mister dhe emocione e transmetuar në Klan dhe Klan Plus. Por ajo që shumë nuk e dinë është se Engin ka origjinë shqiptare. Prejardhja e tij nga ana e babait vjen nga Prishtina. Në disa intervista publike, Engini e ka konfirmuar me krenari origjinën e tij, duke theksuar se ndjen një lidhje të veçantë me shqiptarët dhe se e vlerëson kulturën tonë. 2. Gjan Yaman ka lindur në Stamboll dhe është kthyer në një nga fytyrat më të njohura të ekranit, jo vetëm në Turqi, por edhe në Itali, Spanjë, Ballkan dhe sigurisht në Shqipëri. Gjan Yaman u bë i famshëm për publikun shqiptar me seriale si Zogu i Hershëm, ku luajti rolin e një biznesmeni karizmatik, dhe Zotria e gabuar, një komedi romantike që fitoi zemrat e të rinjve në mbar rajonin. Me paraqitjen e tij dhe stilin modern, ai shpejt u kthye në një fenomen mediatik. Por përtej famës dhe pamjes, Gjan Yaman ka rënë shqiptare. Këtë ai e ka pranuar gjatë një interviste, ku tha se të dy gjyshërit e tij janë me origjinë shqiptare. Gjyshi i tij ka rënë nga Prishtina e Kosovës, ndërsa gjyshja nga Maqedonia e Veriut. Gjë që kanë pasur një ndikim të fortë kulturor, sidomos në ushqimet tradicionale shqiptare që ai i adhuron. Gjithashtu ka pohuar publikisht që familja e tij flet shqip. Madje tregon se para disa kohësh ka ardhur në Shqipëri dhe ka qëndruar një muaj. 3. Një tjetër emër që ka lënë gjurmë në botën e serialeve turke është padyshim Barish Arduç. I lindur në Zvicër, ai është rritur në Turqi dhe ka ndërtuar një karrierë të suksesshme në televizion, fal talentit të tij natyral dhe prezencës së fortë në ekran. Barish u bë i njohur për publikun shqiptar në mënyrë të veçantë me serialin Dashuri me qera, ku luajti rolin e Omerit, një karakter i rezervuar dhe elegant që fitoi menjëherë zemrat e publikut. Më vonë ai konfirmoi famën e tij edhe me seriale si Kuzgun, ku dëshmoi se mund të shkëlqejë dhe në role dramatike. Ai tregon se vjen nga një familje me 2 prindër emigrantë shqiptar dhe nëna e tij ka lindur në Vlorë. Ai vetë ka konfirmuar në media këtë lidhje me krenari dhe nuk e ka fshehur asnjëherë. Përkundrazi e ka përmendur shpesh si një element të rëndësishëm të familjes të tij. 4. Një tjetër aktor që ka spikatur në kinematografin turke është Kanurgan Cioglu. I lindur në Izmir, ai është një nga figurat më të kompletuara të ekranit. Publiku shqiptar e njohu dhe e pëlqeu veçanërisht për rolin e tij si Emir në serialin shumë të ndjekur Dashuri e pafund. Ai tregoi se edhe një antagonist mund të fitojë simpati të madhe nga publiku. Më vonë u kthye sërish në qendër të vëmendjes me serialin Sekrete Familjare, ku luan një nga rolet më të vlerësuara në karrierën e tij. Ajo që e bën akoma më interesant për ne shqiptarët është fakti se ka origjinë shqiptare nga ana e nënës së tij. Ai tregon në disa intervista se është rritur mes 2 kulturave. 5. Nëse do të rendisnim aktorët më të dashur dhe më të komentuar, Kivan Shtatlituk do të ishte padyshim në krye të listës. I lindur në Adana, ai nisi karrierën si model, ku u shpall modeli i Turqisë. Por shumë shpejt talenti i tij për aktrim e ktheu në një ndër aktorët më të paguar. Në Shqipëri është shumë i njohur, pasi serialet e tij janë transmetuar shumë në ekranet tona, sidomos në televizionin Klan. Ku ndërto mund të përmendim Gümüş, ku luajti rolin e Mehmetit, Dashuri e ndaluar, ku spikati me rolin e Behlulit. Seriali i fundit ka qenë Familja, që është kthyer në një nga serialet me të pëlqyer për shqiptarët. Por ajo që shumë njerëz tashmë e dinë është se Kivanç ka origjinë shqiptare. Familja e tij është me rënjë nga Prizreni i Kosovës, dhe vetë ai e ka pohuar këtë me krenarin në intervista të ndryshme. Po ju e keni ditur që Kivanç është shqiptar? 6. Një ndër figurat më interesante të brezit të ri të aktorëve turq është padyshim Serkay Tutuncu. Ai ka lindur në qytetin e Izmirit dhe fillimisht u bë i njohur për publikun nga pjesëmarrja në reality show-n e famshëm Survivor Turqi, gjë që më vonë i hapi rrugën drejt botës së aktrimit. Në Shqipëri është i njohur nga serialet si Zotria e gabuar, ku interpreton Ozan, dhe Pafajësia, ku luan rolin e Ilker Ilgaz, një personazh kompleks që ndodhet në qendër të një historie mbi dashurinë dhe gënjeshtrën. Serkay vetë ka pohuar se është me origjinë shqiptare. Në një intervistë të dhënë, teksa po konsumonte një dark që përmbante mish duke biseduar me një aktor tjetër, ai pranoi që ishte shqiptar dhe duke qeshur pohoi se shqiptarët han mish nga mëngjesi e deri në darkë.
7. Një ndër emrat që po tërheqin gjithnjë më shumë vëmendje në kinematografin dhe televizionin turk është Burak Yoruk. Ka lindur në Stamboll dhe karriera e tij si aktor nisi që në fëmijëri, me role episodike në seriale. Në Shqipëri njihet veçanërisht nga seriali Nehir. Do më duash dhe se fundmi me seriali me rekorde audience. Tasakak Bu Deniz. Një histori dashurie të bukur dhe plot humor. Burak ka origjinë shqiptare nga nëna e tij. Ai e ka konfirmuar vetë duke shfaqur në rrjetet sociale. Për shembull, në një postim në Instagram ai shkroi: "Djali i nënës" dhe gjithashtu ka ndarë me ndjekësit e tij një video ku kërcente me flamurin shqiptar dhe dëgjohej kënga Shqipëri moj nëna ime. Burak nuk flet rrjetshëm shqip, por ai ka thënë se di vetëm disa fjalë shqip. Çka po bon mirë ti qyshje? 8. Kur flasim për ikonat e kinematografisë turke, emri i Halit Ergenç është i pashmangshëm. Ai ka lindur në Stamboll dhe një nga rolet e tij e bëri të njohur në të gjithë botën. Po flasim për serialin Sulejmani i Madhërishëm. Përveç këtij roli madhështor, ai ka shkëlqyer edhe në seriale si 1001 net, ku ai luajti për krah bashkëshortes së tij në jetën reale Bergzar Korel, dhe seriali i transmetuar së fundmi është Babil. Ai ka një lidhje të veçantë me shqiptarët. Origjina e tij është shqiptare nga ana e babait. Edhe pse Halit vet ka qenë gjithmonë i rezervuar për jetën private, nëpër intervista e ka pranuar gjithmonë origjinën e tij. Dhe surpriza e kësaj video janë dy aktoret e fundit jo thjesht me origjinë shqiptare por aktor puro shqiptar. 9. Pra në këtë listë nuk mund të lem pa përmendur Bertan Aslani. Ai ka lindur në Shkup në një familje shqiptare dhe nisi karrierën si këngëtar, duke u bërë i njohur me stilin e tij modern në të gjithë trevat shqiptare që në moshë shumë të re. Këngët e tij ishin hite të padiskutueshme në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni të Veriut dhe dëgjohen sot e kësaj dite. Ai më vonë vendosi të shkonte në Turqi, ku u bë i njohur si kantautor dhe producent dhe më pas si aktor. Ai ka interpretuar në produksione të njohura si seriali Njabani, i cili transmetohet në TV Klan dhe njihet dhe nga seriali Divorci, i cili është transmetuar në Tring dhe Vision Plus. Në çdo intervistë, në çdo dalje publike, ai ka përmendur me krenari rënjet e tij nga Shkupi dhe ruan një lidhje të fortë me gjuhën, publikun dhe kulturën shqiptare. Madje, edhe gjatë qëndrimit të tij në Turqi, ai shpesh e përmend se ndihet ambasador i shqiptarëve në një treg të madh siç është ai turk. 10. Dhe i fundit, por jo më pak i rëndësishëm, është Nik Xhelilaj. Ai ka lindur në Tiranë. Nik është një nga aktorët më të vlerësuar të gjeneratës së tij në Shqipëri dhe Kosovë. Karriera e tij ndërkombëtare nisi të marrë hof pas suksesit në filma si Der Albaner Shqiptari, një rol që e bëri të njohur në shumë vende europiane dhe i hapi rrugën për kinematografin turke. Por ajo që e bëri Nikun shumë të njohur është seriali Amaneti, një nga serialet më të ndjekura në Shqipëri, me pjesëmarrjen e dy aktorëve shumë të famshëm për publikun shqiptar si Halil me rolin e Yaman dhe Sila si Seher. Pas largimit e dy aktorëve kryesor, roli ju afrua Nik Xhelilaj. Në çdo intervistë, ai përmend me krenari prejardhjen e tij dhe vazhdon të ruaj gjuhën shqipe. Për shumë shqiptar, ai është simboli i suksesit jashtë vendit, pa pasur nevojë të heqë dorë nga identiteti. Po ju i njihni këta aktor? Na shkruani në komente. Faleminderit që na ndiqni.